Johnson përshkruhet tek libri I O'Reilly si njeri abuziv dhe me shumë probleme karakteriale. Bill e kupton që historia akoma nuk mund të gjykojë Joe Bidenin, por për Bill O'Reilly, Joe Biden është presidenti I dytë më I keq në historinë e Amerikës. Now it's we who face an unprecedented moment in the history of the Union. Biden premtoi që të bashkonte Amerikën përmes Covidit, por dështoi. Ishte partia e tij që e dëboi mbas tërmit të parë, duke mos e lejuar të kandidonte për herë të dytë si president. Dështimi I madh me krizën e emigracionit, largimi I turpshëm nga Afganistani, inflacioni më I keq në 40 vitet e fundit, nga shpenzimet pa skaj dhe pa kufi nga Joe Biden. Mbas skandalit në debatin presidencial, me rënien e madhe mendore, Biden u largua. Bill O'Reilly thotë që unë kam shumë përbashkëta me John, jemi katolik, rrjedh nga një origjinë, familje të varfra, të krishterë, jo me ndryshimet mëdha ekonomike, jemi katolik romak, baballarët e kemi klasë punëtore të dy. You call him the second worst president. That's a high bar. And here's why. Because Biden created the problem. Kemi gjëra të përbashkëta, por prapë unë e përcaktoj si presidenti dytë më I keq në historinë e Amerikës. E di pse? Biden I krijoi problemet, nuk I gjet. Ai e futi veten tek problemet. Dhe nuk mund t'i ndreqte ato. Të tallesh me mua, Afganistani, skandaloz. Kufiri, Biden e krijoi problemet. Vetëm sa I thonte, hajde hyni, nuk ka kufi. Me qindra mijëra të vdekur nga fentanoli që hyn nga kufiri I gorë, asnjë zgjidhje që afroi, as don t'ia di, ka vazhduar 4 vjet. E njëjta gjë me ekonominë. Ai trashëgoi një inflacion 1.4%. Mbas 2 vjetësh, inflacioni shkoi më shumë se 9%. Ai e shkatroi klasën punëtore me inflacionin. Në Bideni pranoi të bënte çdo gjë që do të kërkojë Partia Demokrate nga unë. Kaq. Nuk bëri asgjë më tepër. Nuk pash në një mendim të pavarur, besueshmëri, vendosmëri nga ai, asgjë. Nuk shikoi asnjë gjë nuk bëri. Ai premtoi që të shuante plagë të vendit, nuk bëri asgjë fare. Unë kam shumë miq liberal, dhe kur fillojnë të bëjnë bla rreth Biden, më thuaj vetëm një gjë që bëri Biden, më thuaj një. One thing that he's done to try to heal this country, not one. Donald Trump and the MAGA Republicans represent an extremism that threatens the very foundations of our republic. You know, I have a lot of liberal friends, and when they start yammering about Biden, I look at them and I said, tell me one thing Joe Biden has improved in this country in his 3.5 years in office. Give me one. Crickets. Nuk jam se nuk e pëlqej personalisht John Biden, s'kam gjë, por ishte skandaloz si president. Ishte shkatrim për vend. Nuk vjen keq, nuk mund të jetë më I keq, por presidenti dytë më I keq në histori. Presidenti më I keq është tjetër që po të kisha makinerinë e kohës, ktheja mbrapa do të bie një shuplag. Ai që solli luftën civile. But for Bill O'Reilly, the worst is an easy choice. Edhe pse Carteri ka qenë skandaloz, për Bill O'Reilly, presidenti më I keq I historisë amerikane është James Buchanan në Pennsylvania, ai cili parapriu luftës civile. Ishte shkatrimtar. E kam studiuar këtë njeri dhe pa diskutim ka një marrë shumë të madh që është presidenti më I keq. E kam studiuar mirë. Ai qëndroi pa bërë asgjë. Ai duhet të kundërshtonte luftën civile, sepse jugu kishte filluar të sulmonte. Ata po grumullonin armë, po organizonin brigada, pra po përgatitesh. Presidenti nuk bëri asgjë. As nuk çoi trupat federale, as nuk ofroi para, pra nuk bëri asgjë. Edhe kur forcat federale u përballën me ta, ai nuk dërgoi anije që t'i ndihmonte. Kaq, a mund të bënte diçka? Unë kam një letër me Truman që thonë që qofse Jacksoni do të kishte qenë president më parë,
mbas përpara Lincolnit ne nuk do të kishim pasur një luftë civile. Do të ditë shumë e vërtetë se Jackson do të kishte shkuar atje më parë dhe do të jepte fund. Presidenti vetëm rinte pinte. Tek tunelet me verë. E thashë, po kishte një makineri kohë të ktheheshëm prapë, do doja t'i bie një shuplak të fortë. Pra ai vjen në pushtet dhe nuk bën asgjë të parandaloj luftën civile. Mendon se kjo ishte me qëllim, me synim apo ndodhi? Është e vështirë që t'jesh. Buchanan comes in and does nothing to avert the Civil War. Nothing. And you think that was intentional or he was just out of his depth? Hard to be a psychiatrist, but I am Psikiatër, por jam nga njerëzit e vetëm në botë që kam librin e tij. Ai shkruajti një libër që fajsonte Kongresin dhe nuk e lexoi askush atë libër. Ky është një edicion i rrallë të këtij libri, 1861, firmosur me autograf nga ai, sepse librat e Buchananit shiten vetëm 3 kopje. No, he blamed it all on Congress, on the cleaning lady, on the guys who cut the lawn, blamed it on everybody else but him. He blames Congress. Oh, Congress. Te ky libër ai fajson gjithçka Kongresin dhe jo veten e tij. Plerat shkruhet nga ai. Kongresi nuk bën këtë, Kongresi nuk bën atë. Gënjen, mashtron. Ai ishte presidenti, ai nuk drejtoi sepse as nuk donte t'ia dinte. Kjo është profesori. Ai nuk donte t'ia dinte as për problemin e skllavërisë. Kjo është pra masa e vlerësimit ndaj tij. Ndaj për mua është presidenti më i keq në gjithë historinë amerikane. Pra kur shikon një problem, nuk përpiqesh fare ta zgjidhësh kur e di që me miliona njerëz huajnë nga kjo. Ti nuk e bërë asgjë. Me të gjitha ishte idiot, budalla. Cowardly and stupid. And when I hear Trump say, kur dëgjoj që Trumpi thotë që Biden është presidenti më i keq, jo, është Buchanan. Ai është presidenti më i keq. Trumpi ja thotë sepse ai nuk ka lexuar biografinë e James Buchanan, si e kam lexuar unë. Ai di. And okay, he's not reading James Buchanan's biography. Midis këtyre presidentëve të këqinj, ai kishte një gjë të përbashkët si personalitet, si karakter, ata dështuan që të drejtojnë vendin gjatë krizave në mënyrë efektive. Kjo është e përbashkët e tyre. Zakonisht, gjëja e drejtë që duhet bërë është gjëja më e vështirë që ti duhet bësh. In any kind of cogent way. About the Ukraine, Problemi me Ukrainën ju pash unë në intervistë me GD Vance tek programi juaj. Ai ishte i saktë. Ta lëmë Europën të merret me Ukrainën dhe Amerika të kontrollojë Kinën. Nuk jam ekspert i dinamikës atje, por e di se Trump ka një lloj lidhje me Putin. But I know that Trump has some kind of relationship with Putin that nobody can figure out. Të dy mund ta ndalin luftën. Mund të thonë, okay, do të kemi zgjedhje në Ukrainën lindore. Fighting and then say, okay, we'll have elections in the eastern part of Ukraine and find out where these people want to live, that kind of thing. That's what I assume will happen. Could be wrong, absolutely. Mund ta kem dhe gabim. Bill O'Reilly ka realizuar mbi 20 intervista me presidentin Trump. Por siç më tha, Trump is mad, dhe thjesht sepse O'Reilly është gjithmonë realist. Herën e fundit ju mbaj mend History Tour me Trump. Përse nuk e keni ftuar në emision? Ka kohë. E keni ftuar apo jo? Po bëjmë diçka, s'po ta them, prit. Po ti e di, unë jam djarje i jashtër. We are working on something. I can't tell you what it is, and I hope it comes through. But, you know, I'm a tough guy. I know. Politicians, but we're working on it, and by next week we'll have some definition on it. List. Por ka patur një intervistë me GD Vance dhe me lejen e tij do t'jap një segment. GD Vance është eloquent, i zgjuar dhe nëse Trump fiton këtë radhë, republikanët do të kenë një ardhmë të shkëlqyer me GD Vance, i cili mund të fitojë edhe 2 mandate. Tashmë nuk e largon dot, por GD Vance është me të vërtet një figurë i cili po të garonte i vetëm përballë Kamala Harris, fitoria do të ishte e sigurt.
Ende nuk dihet se si do shkoj gara. Me lejen e Bill O'Reillyt, do t'jap intervistën e tij me GD Vance. To this from my research wants to deport a massive amount of people, millions of people. So my analysis Trump ka thënë se do deportoj miliona migrantë pa ligjshëm. Si do e bëj? Kjo është e pamundur. Si mund të deportojë administrata e Trump miliona njerëz? Duhet të ndalojmë gjakderdhin. Kjo është më e rëndësishmja. Kemi 25 miliona migrantë pa ligjshëm. Si fillim, ta stopojmë, mos të shtojmë ende, të rinisim deportimet, politikat e Trumpit të mbesin Meksik, të ndalojmë ndalo dhe liro. Let's actually re-implement deportations, re-implement President Trump's Remain in Mexico policy, stop this process of catch and release where for your viewers who don't Vjen në këtë vend dhe qeveria të thret mbas 10 vitesh, pra në fakt është një politik amnistie. Back maybe 10 years down the road, maybe 5 years down the road, but it's effectively a blanket amnesty policy for anybody who says that they're persecuted, even if they're just a traditional migrant. That is emigrant ekonomik. Ndaj duhet të ndalim këtë gjë. Kemi 25 milion njerëz dhe çfarë do bëjmë me ata? Okay, so once you stop all that stuff, now you've got 20 million, 25 million people. You have to figure out what to do with them. And I guess the way that I think about it, Bill, is, you know, it's kind of like being asked, well, you have a sandwich. Ke një sandwich 10 herë më të madh se goja jote. Si do ta hash? Kafshat pas kafshate. E drejtë? Nisi me 1 milion me kriminalët më të dhunshëm, janë 1 milion që mund të kenë kryer krime të dhunshme. Of the 20 million, there's probably 1 million who've committed some violent crime. That's an estimate, but I think it's pretty close to the truth. You deport them first and you focus on them first. Kusho është ata dhe deporton ata si fillim. Do të ketë një forcë speciale ta bëni këtë? Track down violent migrants? Well, I think you start with the people again who have committed crimes, right? Fillojmë me njerëzit që kanë bërë krime. Do kemi disa dhëna, nuk është e lehtë të zbulojmë çdo kriminal. Shumë janë burgje, do i zboni apo do të vuajnë gjithë dënimin. Varet, por për mua t'i kthejmë në vendet e tyre. You know, I think it depends, but my attitude would be send them back to their home country, let their home country imprison them, because one of the biggest problems with our local budgets, Bill, kushton shumë që t'i mbajmë nëpër burgje ilegale. Shumë para për shkollën e fëmijëve të tyre. Dhe shumë para për kujdesin shëndetësor. Mendoj se elementët kriminal duhen zbuar të dërgohen në vendet e tyre. Disa jo. Do të jetë e vështirë t'i gjejmë, por ata që i gjejmë duhen deportuar. But I think that there are a lot of people where it will be easy to find, and you have to be willing to deport these people if you're going to have a real border policy. I mean, let me just give you... Do shkoni me sistemin e gjykatave federale. Kemi pastaj 15 milion që zbatojnë ligjet. A keni folur ju dhe Trump për një proces? A do t'i regjistroni? So then you have, I put the number at about 15 undocumented migrants who are law-abiding people. And is there have you and Donald Trump talked about a process for those people? Are you going to make them register? What are you going to do to find out what their circumstance is? Well, I think one other just additional thought here, and it's responsive to that question too. Do të jemi të suksesshëm në deportimin e tyre dhe duke i bërë më të vështirë për ata që të punojnë në SBA. A do të kërkoni nga Kongresi që të kalojë një ligj që të dënojë punëdhënësit që punësojnë të paligjshmit? It's not going to be easy to do that, particularly if the Democrats control one house on Capitol Hill. Nuk do të jetë lehtë sepse demokratët do të kontrollojnë një nga dhomat në Kapitolill. Nuk është e lehtë, por e rëndësishme është ta bëjmë. Nëse keni një parti që e bën më të vështirë për të punësuar të paligjshmit, nga ana tjetër është një parti tjetër që e lufton. Kamala ka mbledhur më shumë para në nëntor. Harris $260 milion, Trump $63 milion. Përse demokratët duan një kufit hapur? Nuk duan asnjë standard se kush hyn në këtë vend. Pse duan këtë? Harris pra ka në dorë 460, Trump 300 milion aktualisht. Have you thought about why they want that? You know, I have, Bill, and I don't think you have to think that hard because the Democrats are very... Ata e thon haptas. Ata duan që t'u japin të drejtën për të votuar gjithashtu. Mendojnë se ata do të votojnë për demokratët. Dhe kështu do t'i bëjnë republikanët minorancë në vendin e tyre. And they think that they're going to vote for Democrats, and they think that's going to permanently make Republicans a minority in their own country. I think this is a very real driver of what you're seeing at the southern border.
Duan të ndrojnë demografinë, ta bëjnë vendin si California, New Mexico. Ke thënë se do të ndalosh qytetet e shenjta, si do ta bëni? It's simple. This is a quote from Senator Vance. We're going to end sanctuary cities. So how are you going to do that? Well, look, why do sanctuary cities exist? Ato qytete ekzistojnë se marrin shumë para federale që të shërbejnë të paligjshme në kurrizë të nënshtetasme. Ne do t'u apresim këto fonde. You know, wave the magic wand and You and Donald Trump would say we're not sending any federal money. Pra ju dhe Trump do thoni që nuk ju japim fonde nëse bashkëpunoni me ne. Në 4 vitet e para Trump nuk e bëri këtë. Donald Trump did not do that. Bill, I think that we have to, and I Duhet ta bëjmë. Në mandatin e parë shumë republikanë luftuan Trump. Do të jetë më ndryshe herën e dytë. Ai do të kishte bërë më shumë të tepër nëse gjykatat nuk do ta luftonin Trumpin. And the second thing, Bill, is you mentioned the ACLU lawsuits. A lot of the litigation, a lot of the immigration enforcement was stalled in the first few years of the Trump administration, and he still got a lot done, to be clear, but he could have gotten more done if the courts hadn't been fighting him. A lot of those courts... Presidenti duhet bëj atë që duhet bëj. Ky është parimi I ligjit të imigracionit. Immigration enforcement, a very fundamental principle of immigration enforcement law is the president gets to do what he wants to do. He has broad discretion to enforce our immigration laws. And I think Joe Biden demonstrated that. Biden e dëmtoi këtë ligj. Ai mund ta zbatonte këtë ligj. Ka thënë se dua të zgjeroj kreditet dhe taksave për fëmijët, dua të ndaloj faturat surprizë shëndetësore. Another interesting statement that you made. That I want, this is Senator Vance again, I want to expand the child tax credit. I want to stop those surprise medical bills. All right, now the expansion of the child tax credit, that's obvious. Për fëmijët ti këtu bie dakord me demokratët. Nuk është gjë e keqe. Për faturat surprizë, ju ndërhyni te sektori privat, ashtu si Kamala që thotë do të kontrollojmë çmimet e ushqimeve, ilaçeve. Kjo nuk do të ngjas sepse është shqetësim privat. Well, we're going to price control food, we're going to price control big pharma. That's not going to happen because they're private concerns. Do you have a way that you could stop surprise medical bills? Well, so first of all, për kreditet e taksave, duhet të themi se këtë e bëri Trump që në 2017 dhe Kamala Harris e luftoi atë ligj dhe nuk votoi. First expanded the child tax credit for the first time in a very long time, and of course Kamala Harris fought that legislation every step of the way, in fact voted against it. So I don't think that we should... Trump e bëri. Republikanët e votuan dhe demokratët e luftuan atë ligj në çdo hap. Opportunity in my lifetime where it happened, Donald Trump did it, Republicans supported it, and Democrats fought it every step of the way. But stopping surprise medical... Por që të ndaloni faturat shëndetësore surprize, nuk mendoj se mund ta bëni. Kam punuar për ligje rreth kësaj gjatë kohës si senator. Një situatë që e kalova vetë. Unë me fat dhe nuk më desh të vjedhja bankën. Ti shkon në spital, gruaja juaj lind një fëmijë të bukur dhe gjatë procesit, lidhur me vaksinat, vitaminat, aksidentalisht dilni nga rrjeti që mbulon siguracioni juaj, shëndetësor. Dhe ndërsa shkon në shtëpi, të vjen një faturë e madhe shumë surprizë. Kush duhet ta mbajë këtë barë? Siguracioni apo familja amerikane? And you get a shockingly high medical bill. I think that there are actually real solutions that exist to be able to solve that problem. The question is, when you have these surprise and totally unforeseen circumstances, who should bear the burden of that? The the insurance companies or the American family? I think that it's totally reasonable. Do të duhet një ligj federal që ta ndalonte këtë. Pak a shumë, nëse kabimisht dilni jashtë rrjetit të siguracionit, nuk keni ju pse ta paguani atë faturë surprizë. Bara duhet bjerë mbi spitalin dhe sigurinë shëndetësore. Not a new mom who gave birth to a baby 3 hours before and is probably exhausted. And really, it's just a question of where do you put the burden. I think it's reasonable. But look, I believe in markets and I certainly believe... But writing the bill, I wouldn't want to... Nuk do të jetë lehtë për shkruar atë ligj. Ka thënë se do dalim fort kundër prokurorëve të butë. Please do. Let's go on to another quote. Senator Vance, we are going to stand up
to soft on crime prosecutors. So now the federal government is Duket se shteti federal po ndryn tek qeveritë lokale apo qeveritë e shteteve. Këtu në New York ne kemi prokurorin më të keq, Bragg. Nuk i bëni dot asgjë. Unë ju mbështes në qoftë se keni në mënyrë. I disagree, Bill. Go ahead. No, how are you going to get him? Because listen, if you got away, I'm right behind you. He's killed. Look, I think there's a carrot and there's a stick you can use with some of these local prosecutors. And again, you have to talk about Nuk I bëni dot asgjë. Unë ju mbështes në qoftë se keni në mënyrë. Karrota dhe shkoti. I e prokuror lokal, policia sjell njëri të keq dhe ti e le të lirë edhe pse ka bërë një krim. Shteti federal do të thotë, ne nuk ju ofrojmë gjithë burimet financiare. Do të disiplinojmë to use some discipline in how we disperse those funds. So you're not going to use them to actually bring in the bad guys. Se si ndajmë fondet. Kur flas me policën, ajo që I pyes çfarë është problemi juaj më I madh, thonë që prokurorët janë shumë të butë me kriminalët, por përdorin gjithë forcën e tyre kundër policëve. Tell me, it's fascinating, Bill, is they're easy on the bad guys, but they use the full force of their office to really go after the police officers. Duhet garantojmë që policët lokal të kenë imunitetin që kanë prokurorët, gjyqtarët, të mbrojmë nga gjyqjet e habitshme ndaj tyre. Le të shkojmë në një We got to give our police officers proper immunity so they can do their jobs. We protect them from these ridiculous lawsuits, and we actually make it easier for them to do their job. Now, let's go to an issue that you and I disagree on, but maybe you have... Unë jam historian dhe ti e di unë e di lojën e Putinit. E shikojmë ç'po ngjet me Gjeorgji, Bielorusi. And I know what Putin's game is. It's obvious what he's done in Georgia, Belarus. He wants to restore the Soviet Union, and he's willing to kill hundreds of thousands of people to do it. There is only one force on earth. Ai kërkon të ringrej Bashkimin Sovjetik. Është vetëm një forcë në botë që mund ta ndalë këtë njeri. SBA, dhe ne kemi NATO-n që të na ndihmojë. Duhet ta ndalojmë dhe duhet që të armatosim ukrainasit, t'ju japim ndihmë monetare. A jam unë gabim? Well, here's where I disagree on some of where you're at, Bills. I don't think that we can arm Ukraine. Nuk besoj se ne duhet të armatosim pafundësisht Ukrainën. Ne po subvencionojmë europianët që nuk po marrin përgjegjësinë e tyre. Ne nuk kemi një fund të qartë me politikat tona nga shtëpia e bardhë. Nuk mendoj se Rusia duhet ta pushtonte Ukrainën. Duhet I japim ca kredite ish presidenti Trump, se kur gjithë akuzonin se kishte shkuar në shtrat me Putinin, pra kur ishte Trump president, Putini nuk I ka sulmuar fqinjët. Ndodhi në kohën e Obamës, Kamala Harris, madje në kohën e George Bushit republikan. Nuk besoj se Putin do të sulmonte Ukrainën, po ishte Trump president. Jam dakord, ka një lloj magjie midis Trump dhe Putin. E kam pyetur Trumpin 15 herë dhe nuk më ka dhënë përgjigje. Trump është I zgjuar. Well, I think it's that he's tough, but I also think that Donald Trump Ai flet dhe lidhet mes diplomacisë reale me ata. Çfarë duhet bëjmë tani? Jemi në një situatë ku çdo vend evropian thotë se do të shpenzojë 2% të GDP-s për mbrojtjen. Shumica nuk e mban këtë premtim. Says that they're going to spend at least 2% of GDP on defense. Most of them haven't actually honored that commitment. So what needs to happen, in my view, is that NATO dhe Europa duhet të fokusohet te Rusia dhe Ukraina, ndërsa ne, Amerika, të përballemi me rrezikun ton real, Kinën. Ne nuk I kemi kapacitetet e uzinave për të prodhuar armë, sepse kemi dërguar armatime pafund tej oqeanit. Nuk prodhojmë dot predha artilleria apo ndërprerësit Patriot që të mbështesin ende luftën pafund në Ukrainë. Duhet pyesim veten se ku duhet të fokusohemi. Për mua, ne duhet të fokusohemi te Kina dhe të lëmë Europën të merret me Ukrainën. Mendoj se duhet ta riformatoni çfarë do të bëjmë. Trump nuk e thot, por mendoj se kjo do të jetë shumë vitale. Putin realisht nuk është mendërisht në drejtpeshim. Ne nuk duhet ta lëmë të fitojë atë. Media e korporatave është e majtë. ABC, NBC, CBS.
MSNBC e njëjta gjë. Vetmi kanal që është nga ekstremi djathtë është Newsmax dhe Fox News. Fox News ka shikuesit më mëdhenj, por CNN ka shikues në ulje më pak se kanalet e fëmijëve, por të bashkuar me MSNBC-n mbajnë lidhur atë pjesë të wokizmit përballë tradicionalizmit amerikan. Bill O'Reilly ka botuar 13 libra dhe është në listën e librit më të shitur përballje me presidentët. Një kopje ma ka dërguar. Ku analizojnë të 45 presidentët amerikanë, sipas tij njerëzor, gabime, korrupsion, por ka dhe president të ndershëm. Bill O'Reilly ka thënë për Fokus që njerëzit duhet lexojnë, sidomos një brez i ri që duhet njohë historinë e Amerikës, historinë e presidentëve të saj, dhe nëse shikojmë retorikën që përdoret sot, shumë të ashpër, shumë të egër, nga Kamala Harris dhe Biden për Trump duke cilësuar nazist, fashist, por dhe Trump që i thot marksiste, komuniste, nuk është gjë e re. Marksist komunisti kanë thënë dhe Kennedy-t. Gjua e Teddy Roosevelt apo Andrew Jacksonit ka qenë shumë herë më e egër se Donald Trump. Jacksoni madje po të ishte kundër ty, godiste me armë. Një fakt i paditur, si mbas Bill O'Reilly, te ky libër Presidenti më i mirë, qëndron Lincoln. Ai ka folur pozitivisht dhe për Obamën, duke futur tek presidentët të pozitiv, i cili ka punuar shumë, sepse Obama nuk ishte radikal i majtë si Biden dhe Kamala Harris. Ishte më në qendër, i ashpër me kufirin New York, është presidenti që ka deportuar më shumë, ka kundërshtuar martesat gay, ndërkohë që në faqet e librit të O'Reilly, për presidentin e parë Washington që mbahet si ikon, ka disa fakte tronditëse në trajtimin nga presidenti Washington me nënën e tij, e cila i ka shkruar gazetave të kohës duke thënë që presidenti po vdes urie. Një problem që në atë kohë ka krijuar probleme të mëdha, media, aq sa presidenti Washington nuk ka shkuar në funeralin e nënës kur ja ka vdekur. Ka të dhëna tjera, është një libër që në qoftë se zoti O'Reilly do donte ta përkthenim në shqip, ne si Fokus do ta bënim me kënaqësi siç bëm me librin e Boltonit. Përmenda Boltonin, kam qenë përsëri në Fokus, e kam të përhershëm, dhe kur e kam pyetur që çfarë do të ngjas në qoftë se presidenti Putin do të përdorë një armë bërthamore, qoftë ato që quhen dirty bombs, ai më tha që me këtë ai do të firmos ekzekutimin fizik të tij. Pik. Kamala Harris vazhdon